Marwani sa zëvënds komandati kraut u shtarak të grupit militant Hamas ka humbur jetën si pasoj një sulmi aeror Izraelit. Lajmi u bëjë ditur nga i sigurisë komtare të shtëpisë së bardë, Jake Sullivan. Issa është dhe zërtari më i lartë i grupit militant që ka vdekur që nga fillimi luftos me Izraelin. Mediat Izraelita raportojnë se zërtari ishte vrarë gjatë një sulmi në dërmarjavë në shkuar dhe një tunelin në kampin e refugjatve në seriat në qendër të gazës. Zëvënds komandanti brigadave Izedin Al-Kasam, si që qëhet krau i Hamas, Cilësoj si një nga më të kërkuarit nga Izraeli, bashkimi Europian e kishtë të vendosur në lisën e zezë të terroristve dhe lithë të direkt me sulmin e shtatë e tori që grupi militantë dërmorin dhe jugu të Izraelit ku vran rrëth 1.200 persona. Ushtria Izraelite ka vrarë një numër zërtarë të lartë që nga 7 të tori, u hej që si politike Hamas, ala rori, humbi jetën si pasoj një shpërthimi në rrethinat e Bejrutit për të cilin përgjegjës u konsiderua Izraeli. Kështetarë i sigurisë komtarit është të pisë së bardhë Salivan, u shprejë se besoj që u hej së tjerë të Hamasit ishin duke u fsherë në rjetin e tuneleve në Gaza. Nërësa u zotua se Shëba do të ndimon të Tel Avivin në gjuetin për u e tjerë të grupit militant.